Përshëndetje, përshëndetje. Mirë se keni ardhur në seancën e parë. Bashkë do të zgjidhim të gjitha ato konflikte që keni si çift dhe do të ndërtojmë një raport të shëndetshëm. Kot e kemi, kot e keni dhe ju. Se? Po unë kam vendosur, unë do ndahem. Shumë mirë do bësh. Edhe kot, unë se di as pse kemi ardhur një herë. Edhe ti do të ndahesh. Shumë mirë. Tashi do qetësohemi, ë? Zgjidhja vjen vetëm me komunikim. Komunikojni njëri tjetrit të gjitha ato halle që keni. Thoja një njërë në sy, se ashtu vjen zgjidhja. Okej, ta nisun e para. Nise. Po më? Jemi aty, ku pona thëret, qa me ti. Jo, duket. Me ty, me ty, s'po më ecën fare mu habeti. Zëri jot më qonë tjetër planet, sa her vjen dhe në vesh më bërte. Se bërte? Qere tona s'varin fun as një her. Se naj, aj, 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 Nasjena, po për njoni tjetri. E ti se pranda i keni ardhë këtu te mua, mua. Nasjena, fix për njoni tjetri. Ju reguloj, por më sjaroni pak dhe mua, mua. Kur dale pres tre orë, merë komi kapi. Ska ma si qorabe, kete do lapi. Nasjena, fix për njoni tjetri. Po qa të themu njube, ua, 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 ua. Qa të themu njube, mërë, qa t'ju them? Si ma qa të natuash? Si qa të thush? Ne kemi ardhur për një zgjidhje. Po, po, po. Kemi ardhur për një zgjidhje. Te psikologu dhe të nëndimoj që mos nahemi. Po, po, shumë bukur, po qa t'ju themu, ndauni? Qësh kjo psikolog që t'vim këtu edhe në thot qa t'ju themu? Ore, nuk kam qa t'ju them, sepse juve nuk keni asë i shpres. Ore, na jep zgjidhje tani, ose s'tjapim as i lek. Qa themo? Po prisi një minut, se unë kam dalë për lek. S'jam tu për qorape, apo se kanë humbur brek. Jeni lodhe acaruar, jeni strapacuar. Po mos e prisi mëndjen, jeni thjesht të martuar. Që që ju këtë mua beto kjeni, po më jepni ato 300 euro dhe mija e... Sa, ma? 300 euro? A, që është seansa, mola? 300 euro. Jo, nuk ka shije as deti. Jemi, na jemi. Jemi kombinimi më perfekti. Kur u bët, mu? Zëri jot për qënë tjetë planet. Sa e amë ljetur për mu flet. Dashtia jo nuk me rrund as një her. Se na jaj, jaj, jaj. Na jena, jena, jena fix për njoni tjetri. Syti kam për ty e ti, veç për mua, mua. Na jena, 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 fix për njoni tjetrin. Nisna prej fundit botës veç për një mua, mua. Unë ty ta faj dhe jetë, ti po e shajje. Ja kam balë dhe zemrën, ti do ndajje. Na jena, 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 fix për njoni tjetrin. Nisna prej fundit botës veç për një mua, mua. Prisim, jërë, prisim. Qa, u pajtuat ju mu? Po. U pajtua. S'keni nevoj më për mua, du më thë? Jo. Valej. Jo. Ti faleminderit shumë? Si s'me e cinjën këtë zanat, mu. Nuk më ka ardhur as një qift që të më vitë deri në seancën e dytë. Direkt sa vinë këtu, vinë duke u shtarë, duke u acaruar, duke u zënë, sa vinë këtu, direkt dashurojnë. Po si ka mundësi, më vla, si ka mundësi? Shumë faleminderit. Dali, prit njërë, prit njërë. Që ka? Po ato 300 euro dhe mija. Po e i ko qa lek, dashke lek të ju. Po si u pajtuat vetë mu, dali ose kisha dhonë pjesën time mu. Prisi njërë mu.